Nëse ka xhin musliman, ka xhin musliman, Kurani thot hoxhallarët këtë thonë ka xhin musliman. Atëherë a muj me i thirr a qysh mundet një njeri musliman me i thirr xhint musliman me bo naj aleancë جوابك على për kauzën islame. الذي مطروح قبل قليل sa i përket bashkëpunimit të njeriut me xhinëve, dietarët kanë mendime të ndryshme. في الاستعانة بالجن المسلم. Sa i përket bashkëpunimit me xhinin musliman. نتنبه في الشيء الذي أقوله. Do është shumë me rëndësi me qenë të vëmendshëm në atë që e tham. يعني في الجن المسلم الذي هو مسلم حقيقي حقيقي. Do flasim për xhin musliman i vërtetuar se është musliman. Vjen dikush thotë unë e njoh një xhin musliman, i them a je i bindur, a mundesh më betu? Jo, thotë s'muj. وإذا قال نعم نقول له ما هو الدليل. E nëse ai thot po, muj më betu se është musliman, i themi çka është argumenti se është musliman. الآن أنت أمامي والشيخ أمامي قلت Për shembull, se i përket njerëzve që tash ne jemi këtu në të vesim për njërin tjetrin, është hoxha, je ti. A është fulani musliman? Tham po. Thot çka është argumenti? Falet me mu pesë vakt namaz. Muhabetin e ka rreth besimit islam, monoteizmit. Familja vet jep një rreth fjala, domethënë jeton me neve, e shohim, domethënë e dimi me karrin, me sa. Mirë, po kur folish për xhinin, për shembull, ti se din se a falet, ti se shef se falet, ti nuk e din se çfarë familje ka, kush nuk ka mundësi me dikush me dëshmu aty saktësisht për të. Ti mundesh me thon, ma merr mendja se është musliman, ama me thon që 100% është musliman, se në thua për njerëzit po thu se ti e shef, domethënë edhe ja shef veprat e tija gjatë ditës, gjatë natës, kur është vetë me shokë e kështu me radhë. إذا هذا الشرط صعب تحقيقه. Domethënë është ka qenë ka shumë vështirë me plotësu këtë kusht, me thonë se unë besoj që ky xhin është musliman. Andaj grupi i parë kanë thonë që s'mundet me bashkëpunu me xhin sepse s'mundesh me vërtetu se është musliman. Grupi i dytë kanë thonë lejohet bashkëpunimi me të sepse ata kanë fuqi të jashtëzakonshme. Për shembull këtë tavolinë e kthen më një herë, domethënë ka e prapa. Këtë gjërat që janë këtë dhomë për shembull për një sekond ti përmbys. E për shkak se ka fuqi për me bë diçka që s'mund me bë njerëzit, domethënë lejohet bashkëpunimi me to. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam parashtrohet pyetja, a ka bashkëpunuar me xhin musliman në punët e veta që i ka bë, punë që ka pas nevojë me i bë? Ma jaa shay fi hadha. S'kemi asnjë argument fetar që konfirmon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka bashkëpunuar me xhin musliman në nevojat e tij. Dikush thot, po ju mirë keni këtë pyetje, mirë po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'ka pas nevojë me bashkëpunuar me xhin, se vetë ka domethënë i fuqishëm. Mirë, themi na kjo është e vërtetë, po çash parashtrohet pyetja Ebu Bekri radhiyallahu anhu ka ardhur mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A ka thonë ai për shembull tash sa ishte Muhamedi alaihi salam gjallë, ishte ai vetë i fortë, s'kishte nevojë, masi vdiq ai tash o xhin hajde ndihmoni neve se na, domethënë sikur të keni ndihmuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ose nikon me të, hajde tash edhe me neve. A ka diçka argument fetar për këtë gjë? S'ka. ولا عمر ولا عثمان ولا علي ولا من جاء من بعد ممن بعدهم قاموا بهذا الشيء مع أنهم في حاجة. Askush pej pushtetarëve musliman, halifeve musliman, as Ebu Bekri, as Omeri, as Othmani, as Aliu, askush pej mbretërve musliman që kanë qeverisë me musliman, megjithëse kanë pas shumë nevojë për t'i ndihmuar dikush me ndihmë të jashtëzakonshme, s'kan kërkuar ndihmë në xhin musliman. Andaj dietarët që kanë ndaluar këtë gjë, e kanë mbyllur këtë derë me arsyetime të shumta, se zakonisht do të jetë një bashkëpunim me një krijesë të panjohur, me një gjë që s'mund ta vërtetosh ti, edhe domethënë me një krijesë që zakonisht e natyrshme te ai është me qenë armik i joti, jo me kon shok i joti. Dhe për këtë shkak e kanë ndaluar. Dhe shumica atyre njerëzve që kanë hyrë në këtë mejdan, kanë bashkëpunuar me xhin, fundi ka qenë domethënë ka qenë i keq për ata. Faktikisht ka qenë fatkeqësi edhe pishmallëk i madh i asaj që kanë bërë të kaluarën ata. Po përfundoj domethënë këtë temë me një ajet kuranor që përmend Allahu i Madhërishëm në Kur'an, shembulli i shejtanit i cili i thot njeriu të bën kufër, e kur bën njeriu kufër, pastaj thot unë distancohem prej tij se unë kam frikë Zotin e Madhërishëm. جاء في تفسير ابن كثير قصة غالبا هي من الإسرائيليات لكن تذكر ويذكرها العلماء. Në tefsirin e Ibn Kathirit përmendet një tregim lidhje me këtë ajet, tregim i cili është tregim biblik israeliat që i themi na, që do thotë as nuk e pohojmë, as nuk e kundërshtojmë, po dietarët e përmendin nëpër librat e tyre. عابد من بني إسرائيل يتعبد الله تفرغ للعبادة. Një adhurues nga izraelitët ishte veçu për të adhuruar Allahun e Madhërishëm. Do thot Iblisi thot kush ka mundësi xhinëve të vet me mashtru këtë adhurues të madh. Njëri prej xhinëve që quhet i bardhi, edhe kjo është kategori, të cilën xhin zakonisht ka punë me bë vesvese pejgamberët e Zotit, thot unë e bëj këtë punë. فذهب إليه في شكل العابد الناسك. Shkoi te ky adhuruesi edhe ky si një adhurues, do thotë i devotshëm. Wa hadha ma yukhda bihi men yaqul ana ista'ant bi jinni muslim wa salih. Kjo është argument, domethënë se si mashtrohet ai njeriu që thotë unë po bashkëpunoj me një xhin musliman të devotshëm. Thotë që ky xhini i bardhi ka shku te ai ka thonë më ka pëlqy mu adhurimi jot, veçimi jot, e kam qef edhe unë të shoqëroj ty bashkë të adhurojmë Allah. Thotë jo, ai, po të bëhemi shok në ibadet. Ai ka thonë jo, unë du vetë me vazhdu këtu, s'du kërkan me veti. E ky xhini shkoi më një vend tjetër, ku ai e shef ky adhuruesi i devotshëm izraelit, 40 vjet duke adhuru Allahun, domethënë më një vend që ky e shef vetë. انظر الصبر كم 40 سنة أهم شيء أنه لابد يوقع هذا. 40 vjet sabër ka, domethënë me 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 nxjerr kurth, kurth po. Kurthën po. ولهذا يأتي Dikush thotë unë që 5 vjet jam shok me këtë xhinin dhe s'kom pa të keqe, thotë 10 vjet. I them o vëlla jem, 40 vjet ai ka po sabër. Veç me e qit në kurth. 5 vjet, 10 vjet çka i të fol. E ky e thot mas 40 vjetëve edhe thot mas ja mushi mendjen këtij se ky punon është i devotshëm, tha unë po du me shku, ama tha du me ta dhon emrin më të madh Zotit që kur të bësh ta lutjesh me të, të jep. Thot jo s'kam nevojë, po unë po ta jap ti mos çka dush bën. Xhini tu shku tash domethënë më një katun e, my, e myt një lop. Edhe i bën vesvese njerëzit. Xhini në formë njeriu, se po, kena shiku si po, si din punë, po. Po, po se na e përmendëm ndërkohë po. se xhini ka mundësi me marr formë, po. edhe të njerëzve edhe të kafshëve. Po. Edhe e myt një lop, edhe i bën vesvese njerëzit, thot nëse doni me ngjall këtë lopën, shkoni te filan adhuruesi izraelit, ai është i devotshëm, ndoshta e ka mundësi me ndihmu. Shkojnë njerëzit te ai e thirrin, e kur e thirrin me ndihmu këtë adhuruesin, këtij i shkon mendja tek emri i madh i Allahut që ia dha ky xhini. Edhe e lut Allahun me atë emrin e tij të madh, edhe ngjallet lopa. Subhanallahu. Edhe kjo është sprova e parë, domethënë kafshatën e parë që i gëlltiti të mashtrimit, kurthës, ky adhuruesi i madh. Adhuruesi i madh njeri. Po, njeri. Pastaj ky do thotë e sulmoi një femër, një vajzë, Do thotë edhe thanë njerëzit për me e smuri domethënë atë, edhe për me e shëru duhet me shku te ai adhuruesi i vërtet njeri izraeliti që ta shërojë këtë vajzë sepse u përhap do thotë emri i tij për të mirë. Thot edhe kur e prunë këtë vajzën te ky adhuruesi për me shëru, ai tentoi me shëru, nuk u shëru me të parën, sepse ky xhini e pengoi ke shërimin, domethënë vazhdoi me ja ja përkeqësu gjendjen. Edhe familjarët e kësaj vajze thanë, masi s'po mundesh me e shëru, po e lëmë te ti që ta shërosh ndërkohë. Edhe lanë vajzën te ky adhuruesi njeri, e ky e la më një qosh të shtëpisë së tij, i jepte ushqim, e trajtojte nga distanca. Mirëpo, koha kaloi derisa ky njeri, adhuruesi njeri, bëri gabim me këtë vajzë. Hamalat al-fata. Tani ngeli kjo vajza shtatzana. Madha yaf'al? Çka të bëjë tash ky? Fadiha. Turp, turp i madh, adhuruesi çfarë bëri? E ky xhini që ju sillke rrotull këtij vërdall, i boni vesvese, tha ma mirë myte, edhe prapë lajmin se xhinët e kanë myt. Më shpëto prej turpit. Kur e myti ky adhuruesi njeri këtë vajzë për shkak turpit, Shtatzane. dhe shtatzanisë që kishte met ajo, ky xhini tani shkon te vllazit asaj motrës në andër, u tregon domethënë krejt çka ka ndodh, edhe krejt kur çohen prej gjumit thonë a ke pa një ëndërr të çuditshme, po e kom pa, ti po, po krejt e kanë pa të njëjtën ëndërr, se domethënë ai faktikisht e ka mbyt pasi që ka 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 bo turpin me të dhe ka lënë shtatzane. Ata e çunë për me shëru motrën te ai e gjetën domethënë xhenaze, edhe atëherë e kapën këtë adhuruesin njeri për ta mbyt, për ta Halas, sejemut. Ja'ahu dhalika ash-shaytan. Ishte në prag vdekjes ky adhuruesi njeri, i erdhi tash shejtani i parë përsëri. Qal lahu shuf anta al-an mayyit, turid unqidhak, isjud li sajda. Tash shife ti je para vdekjes, në prag vdekjes. Nëse don me të shpëtu, ti jepëm isharet për përulje karshi meje. Sexhde. Qal lahu sajada faqataluhu famata ala al-kufri wal-iyadu billah. Thot ai tamam e përuli kokën para këtij xhinit, domethënë bëni sexhde, ata e mbytën. Edhe vdiq me kufër, me mosbesim. Hadhihi al-israiliyat nahnu la nusaddiquha wa la nukadhibuha walakin tuqal lil-ibra wa hiya shay'un waqi'. Këto janë israiliate, rrëfime biblike që na as nuk i vërtetojmë, as nuk i kundërshtojmë, mirëpo janë rrëfime për mësime, domethënë që kanë mundësi, faktikisht xhini në këtë formë ka mundësi me e përshkallëzu ndikimin te njeriu derisa ta sjellë në këtë gjendje të kufrit. Unë i kam njoft përafërsisht 6 persona të cilët kanë bashkëpunu me xhin dhe nuk kanë zgjat më shumë se 10 vjet derisa xhini i ka lajthit, i ka deviju ata. Subhanallah.